Për herë të pestë, shkolla e mesme ulet e Mendurakun në shtime e shtrëri sofrën shkollore. Hajrullah Ademaj, drejtori në drejtorin komunale të arsimit në shtime, e vlerësoj lartë këtë aktivitet të shkollës të iniciuar nga klubi i Gjelbërt. Përshëndetje edhe për juve, për televizionin e juve, uroj edhe ju përgëzoj për punën që bëvani. Produktet e tyre edhe dhe thëtë nëzonsat këtë ras blejnë prej këtyne produkte, të mirat materiale që i fitojnë nëzonsat, bashkë me klubin e Gjelbërt, shërbejnë për shkollën, investime që i bojnë për park edhe për gjona tjera që janë me rëndësi për shkollën. Drejtori Ademaj tha se aktivitetet e tila duhet të shtrinjën në shkolla tjera të komunës, sepse aktivitetet e tila janë të karakterit humanitarë. Pa tjetër, unë në takimin e rëdhës me drejtorët, unë do t'i përpozoj që kjo më bo të rëcinole edhe në shkolla tjera, edhe kjo nënkuptan edhe të regon rolin e komunitetit këtë rast në shkolla. Dijet në sistemin arsimur dhe të njët e ikondi pedagogik, dhe të mësimlans, nëzans edhe prind, gjithmonë përmes këshillave të shkollës, kurol veçant edhe kryesor ka këtë rast prindit edhe që është edhe kryetori këshillit drejtues, po fuqizohen, pëlujnë rolin e tyre, të thotë përbojmë një shkollë bashkohore ku se cilë dhe thotë e kotë përsaktun rolin e. Drejtoresha shkollës e mesme të ullet e Mendurakun është ime Antigon Saliu, thase tradicionalisht për her të pes në këtë shkollë shtrohet sofra shkollore. Të ardhurat nga kjo sofër, tha zonja Saliu, u dedikon nevojave humanitare. Përshëndetje, rëndësia shumë e madhe, ju e patë dhe vetë, përveç motivimin nxënësve, sjelljes e ushqimeve, pastaj me gjitha këto mjete që blejmë, ne prapë kontribuojmë në këtë shkollë, edhe besoj që është diçka e vetme që bëhet në Kosovë, nuk kam hasë në një gjë të tillë më parë. Pikrisht, kjo është ideja, edhe i falenderoj publikisht në televizionin tuaj Print, sepse po të mos ishim Print me ndihmën e tyre, ne nuk do të kishim të gjitha ato gjëra që ju i patë. I falenderoj shumë, edhe i falenderoj nxënësit, edhe mbi të gjitha i falenderoj Shqiptarin Gjavit Qërolli që është prisi i kësaj sofre që 5 vite. Unë veç i kam gjetë në këtë rrugë, do të thonë që është viti dyti ime, për me të vërtet është mirë. Interesimi është shumë i madhë, e këtë vit kemi edhe më shumë ushqime se vitin e kalumë. Do të thotë 260 nëzënë që ju kanë përgjesh kërkesës. Po me qenë se jemi shekullin 21, edhe po shkojmë drejt kësaj rrugë, pse jo. Edhe gjithë të të mira pas ta ju e shifni edhe lullet janë produkt i pikrisht i sofrës shkollore me këto të mjetën e kemi bë lullet. Edhe shumë gjëra tjera pas ta në shkollë. Faleminderit juve që po na përcjellni gjithmonë, faleminderit shumë. Agim Besha me profesion veterinar nga prizmi i prindrëve, këtë aktivitet e cilësoj mjaft e shmuar dhe si pas ti, edhe shkollat tuna po e krijojnë imazhin e shkollave bashkohore. Shpori unë jam prind, Agim Besha, kom ardhë për këtë aktivitet që ta shoh për sofrëmi, edhe pse e di që dhe herave tjera ka qenë një organizim, mirë po, si duket sot, mu po më pëlqen shumë, që është një organizim shumë i mirë, edhe pse kjo organizim, unë e di që bëhet edhe në Perëndim, bëhet edhe në vende tjera, edhe unë mendoj se ne duhet fillojmë, ta kuptojmë që edhe ne mundemi, edhe duhet të punojmë në këtë drejtim, sepse jemi pjesë e Evropës, edhe do të himi në Evropë, për me hinë në Evropë, atëherë duhet edhe ne të bëjmë organizime tila. Unë e di për veti që dje vajza ime e ka shti gruan time që të bëjt diçka për këtë dit, edhe ajo ka bëjt diçka, thjesht i ka bëjt disa qka di une, keksa, qëtu hëmbëlsira, që vajza t'i bje në shkollë që sa do kudo të jep kontributin për këtë dit. Sekretar e klubit të Gjelbërt, me këtë rast tha se përgatitjet janë bërë me kohë, ajo falenderoi komunitetin e prindërve të cilët fare nuk kanë hezituar për të ndihmuar këtë aktivitet. Unë jam Anisa Beqa, jam sekretare në klubin e Gjelbërt. Kroas aktiviteteve të ndryshme në klubin e Gjelbërt, ne kemi organizuar edhe sofrën e shkollës, ku rreth 200 nxënës kanë prur ushqime të ndryshme, ku pastaj grumbullojnë parat nga kjo aktivitet dhe i përdorim për shkollën tonë. Që sa vite është mbajtur sofra, zakonisht i kemi destinuar, mirë po këtë vetë, do t'i mbajmë në klub dhe pastaj do t'i shohim se për çfarë na nevojitin që t'i përdorim. Shumë nxënëse të kësaj shkolle mbështeten aktivitetin dhe e shprehin gatishmëri për ndihmuar edhe në të ardhmen. Unë jam Benjamin Thomas, në klasën e 8. Shofa shkollore është një mënyrë si ta mbledhim parat, tani për ta kontribuar për shkollën, tani mujna me bëhe dhe aktivitetet të tjera për të mirë në komunitetet. Po, unë që ndërë më adime, klasën e 7. Organizimi i sofrës shkollore është një organizim ti për i mirë nga una shkollës dhe vlerësoj shumë, se edhe me një farë flurë me përfitën shkolla, por edhe një edhe gjithë qytetarët e shtimës kanë mundësi me ordhë dhe me blitë
ushqime që ndoshta na i gatujmë, por edhe kohë të blim. Unë jam Anisa Ahmete, nga klasa e 8A-D, drejtori i qaj shkollës, drejtori arsimet, dhe të ndimojnë familjët e varfëra, dhe të përfaqësojmë shkollën për disa elementat të tjerë. Unë jam Albis Hanua, jem zonës e klasës 8, jetë i shtime, po është një knatësi shumë e modhe me morë pjesin se për shkollorak, kjo është po me mitët e këtyna, kina me blej mitët për shkollë, mitët ndryshme që na nevojitë në shkollën tonë, edhe është një knatësi shumë e modhe me morë pjesë këto. Unë jam Miranda Liu, jem nga shtimja, jam 14 vjeqorë, nga e teta. Është e nevojshme, sepse me këtë paro i ndimojmë familje fësevorë për radhë dhe blejmë mitë shkollore. Unë jam Lerina Soni. Unë jam Eisa Nuha. Nga 7A-ne. Edhe unë gjithashtu jam nga 7A-ne. Mësirat e mi janë shumë të mira. Kur? Po, si dhe mës prinderet për këtë aktivitet në këndimuar shumë. Në fund, për të pranishmi të rrëfash një program modest, kulturore, artistik i përgatitur nga nëzënset, nën përgjëdjesin artistike të Venera i Mirit edhe Antigon Gashit, mësim nëzënset, mëzikës.